sometimes it hurts and stay. Yeah. You gotta get up and try and try and try. Gotta get up and try and try and try. Gotta get up and try and try and try. In other words, get out of my life, get out of my mind, out of the tears we can deny. We need to swallow all our pride. Po këndoje një këngë rock, ndërkohë ishe duke kërcyer pak më latino. Po t'jap një mundësi të dytë që të shohim herën tjetër. Faleminderit. Pak më të kompletuar. Faleminderit. I'm happy apple on if you feel like happiness is you. Më mirë mos ta kishe bërë këtë. Ishte më mirë të ke para. Gjithsesi more 4 po, hec tash. Faleminderit shumë. Ashtu. Ishte mjaftueshëm për fazën e parë, kështu që tani na un ke një po. Ju falenderoj përzemërsisht. Faleminderit. Çeve për mua është po. I'm simply the best. Dukur se një kukull e vërtet. Faleminderit shumë. S'ka përse. Edhe për mua është një po, pasi dua t'jap një shans. Shumë faleminderit. S'ka përse. Puno pak më shumë me dinamikat dhe natyrisht dhe me aspektin vizual që ti jesh më shumë në harmoni me atë çfarë këndon. Gjithsesi kam dëshirë dhe unë t'jap një shans të dytë. Jam Natalia Braho, jam nga Berati. Quhem Enal Dasheu dhe vim nga qyteti Beratit. Unë kam marrë shpërmendje në shumë vende të tjera. Kam marrë në patin vend të parë, në bicikletë, në vrap. Jam voleybolliste shumë e mirë, basketbolliste, notare. Mendoj se kam talent për zën. Unë jam një violiniste gjithashtu prej 9 vjetësh. Më falë, mos je gjithë astronaute? Plan për të ardhme. Oke, okay, nuk i djetë. I made you a whitey rumble. Well, there is something going down, like the storm in the sky. You, for the times I want to let you shine. Ti këndon si moce. Miau. Nuk më pëlqeve. Të mjen shumë keq. Faleminderit. Enalda, jo. Jo, më vjen keq. Wow. Meru me këto gjëra tjera. Ti do këndosh vetëm kur të kesh shumë hall. Ti mund të jesh shumë mirë po akrobat, për gjëra tjera, për këngë po ta them troç më mirë, lëje si kenë rënë qafë.